Besimtarët e krishterët në Kosovë kanë festuar lindjen e Krishtit. I peshkvi i Kosovës im Zot Dot Gjergji kanë bajtur meshën e mesnatës në katedralin Nën Teriza, ku dha mesazhin e tij për paqe dhe begati për besimtarët kosovar, si dhe bëri thirrje që të gjithë të zbatojnë normat morale, por edhe ligjet e shtetit të ri. Kremtimi solemn i kërshëndejllave edhe këtë vit sikur çdo vit tjetër na mundson të përjetojmë kujdesin dhe vetëdijen tonë në fejn se Zoti në përmjet mishrimit e fjales e shbëri pranishëm në jetët tona, nuk duhet zvogluar angazhimin tonë për të jetuar në pace me të qithë njerëzit vëndet mirë, për të respektuar rendin shoqëror dhe për të zbatuar ligjet e shtetit tonë, sidomos për të kultivuar dashurin dhe tolerancën ndërfetare. Pjesëmarrës në meshën e mesnatës ishin dhe liderët e Kosovës, përfaqësues të institucioneve dhe subjekteve politike uruan i peshkvinë e Kosovës, besimtarët katolik dhe qytetarët me rastin e krishtlindjes.